zvoglimin e kësaj përcindje edhe të rritjes së aftësisë blerëse të qytetarëve. Sepse në vendet në të cilat ekonomia është e zhvilluar, me njëherë në fazat e inflacionit bëhet edhe intervenimi i shtetit në ekonomi, kështu që të ne në Kosovë nuk po kemi ndonjë iniciativë të tillë, dhe kjo përreflekton edhe të shporta familjare që edhe të ikja e të rinjëve, sepse nuk po shohin perspektivë në vendin tonë. Prandaj këto janë disa masa të cilat duhet i ndërmerë qeveria më seriozisht, sepse nëse ne marrim bilancin bankar të buxhetit të shtetit, ne i kemi dikun rreth bazë të dhënave të fundit të Bankës Qendrore të Kosovës, ne i kemi një buxhet prej 800 milion të pashfrytzuar. Kemi, do thot, investimet kapitale të cilat janë ngecje. Në asnjë qeveri nuk ka ndodhur që investimet kapitale ne jemi në muajin tetor, ndërsa buxheti për ato investime të jetë rreth 10% i shfryzuar, 90% i pashfryzuar, sa që janë tregues mjaft negativ për ekonomi. Nëse ne i kemi 800 milion dhe kemi një inflacion prej 30%, domthonë shteti i ka humbë dikun rreth 240 milion, dhe këto me 240 milion çdo vit më herët janë ndërtuar autostrada të ndryshme, mirë po të ne kemi ngecje në këtë aspekt. Prandaj edhe në Kosovë planifikimi financiar është jo mirë i analizuar, po e marrëm edhe nga ekonomitë familjare që nuk bojnë plan mirë fillt financiar, sepse gjithmonë dështojnë të planifikimi financiar. Pse dështojnë? Se i marrim për bazë kryesisht vetëm anët kryesore, dhe kur gjenë nuk i bojnë kostat, nuk i analizojnë mirë kostat të cilat kanë me ndodhë, dhe në këtë aspekt, dhe të thotë, vinë të rritë të dështimi i planifikimit financiar dhe gjithmonë po jemi minus, në fund muaj. Cili do të ishte modeli i duhur i një planifikimi financiar? Po planifikimi... Në kohën që po jetojmë tani? Në kohën që po jetojmë tani, se cila ekonomi familjare, se cila ndërmarje, për me bo një plan, fillimisht do të me ditë se cilat janë shpenzimet, të cilat kanë me ndodhë. Prandaj, shpenzimet duhet të analizohen fillimisht, të përcaktohen vlera, sepse se cila familje e din se so ka me shpenzu për rrymë, so ka me shpenzu për ujë, so ka me shpenzu për gjërat ushqimore të cilat i shpenzan, edhe ta bëj një plan të vetin. Pastaj, duhet mbi bazën e shpenzimeve të analizoj se so do të ketë të hyra mujore, gjithmonë ta shtrihen në kohën e inflacionit, këtyre gjërave ushqimore duhet mi avrit një 10%, sepse nga muaj në muaj po kemi lëvizje të çmimeve, dhe për me pas një plan financiar më të mirë. Shumica e ekonomive familjare sot janë edhe në për kredi, dhe pashtu duhet të analizohet edhe pjesa e kredis që do të paguajnë, duke i marë për bazë edhe këto shpenzime tjera mëjore, që ta ketë një plan të mirë. Pashtu kemi shumë bizneset të cilat dështojnë si rezultat i mos planifikimit të mirë financiar. Kemi shembuj të shumët në Kosovë, sepse zakonisht disa bizneset të cilat nuk kanë përvoj të mjaftushme, ato e marim për bazë edhe analizojnë fitimin vetëm në pjesën se sa po e ble edhe sa po e shes. Diferencët me shmimit qitjes dhe